Ka nisur në fundin e vitit 1990 për të vazhduar deri sot historia e krizave politike në Shqipëri. Elitat politike me rënjë tek e shkuara komuniste e kanë drejtuar vendin përmes krizave të vazhdueshme, duke lënë Shqipërinë për 3 dekada në tranzicion. News 24 ka zgjedhur disa prej konflikteve politike, shoqëruar me marrëveshje, të cilat në të shumtën e rasteve nuk i dhanë zgjidhje problematikave për të cilat u arritën këto marrëveshje e për ta lënë vendin në krizë të vazhdueshme. Ndjekim specialen e përgatitur nga gazetarja Luljeta Progni. Po kjo nuk do të thotë se ne heqim dorë nga propaganda. Kështu nisi historia e pluralizmit politik në Shqipëri. Ky ishte modeli i liderit në përpodiumet e mitingjeve të etshme kundër diktaturës. Në ato fillime të postkomunizmit, ishte shfaqur edhe një personazh tjetër, Edi Rama, pedagogu i arteve, përfshirë në rrethin e intelektualve të kohës, që mbante fjalime kundër komunistëve, e propozonte nxjerrjen jashtë ligjit të partisë së tyre, Partisë së Punës, partia e vetme politike gjatë 45 viteve të diktaturës. Nga ana tjetër, Ilir Meta ishte një student dhjetori, që sapo kishte vendosur të bashkohej historisë së re të PPSH-s, e cila muajt e parë të pluralizmit kishte ndërruar emrin në Partia Socialiste e Shqipërisë. Ndërkohë, ato vite askush nuk e njihte Lulzim Bashën. Ai ishte vetëm një gimnazist 16 vjeçar, aktivist nëpër komisionet e Partisë Demokratike. Ishte koha kur në ujrat e trazuara, karriera politike e disave po perceptonte në lumë, ndërsa e të tjerëve po ngrihej me shpejtësi lart, duke pretenduar pozicione të reja në formimin e një elite të re politike. Jeta e re politike në kushtet e pluralizmit do të niste me një krizë të thellë për të pasuar me dhjetra të tjera. Pas palljes së pluralizmit politik, në fund të vitit 1990, Shqipëria shkoi drejt zgjedhjeve të para pluraliste. Tre muaj më pas, më 31 mars të vitit 1991, Partia e Punës së Shqipërisë fitoi shumicën qeverisëse dhe në krye të saj u vendos Fatos Nano, si i besuar i liderit të fundit komunist, Ramiz Alia, që atë kohë ishte president i vendit. Opozita e sapo formuar e kontestoi procesin dhe nisi protestat për rrëzimin e qeverisë Nano. Dy ditë pas zgjedhjeve, në protestën e 2 prillit, në Shkodër u vran 4 aktivistë të PD-s, mes rradhëve të protestuesve. Ngjarja e rëndë u pasua me bojkot të opozitës demokrate nga parlamenti, dhe situata e acaruar diktoi marrëveshje politike mes PPSH-s dhe PD-s, pas së cilës u rrëzua qeveria Nano, për të vijuar me krijimin e qeverisë së stabilitetit kombëtar, e cila funksionoi për 6 muaj të tjerë, deri në zgjedhjet e parakoshme të 22 marsit 1992. Pas fitores Bince, Partia Demokratike mori majorancën absolute dhe presidenti i vendit u zgjodh Sali Berisha. Gjatë 4 viteve si president, Berisha diktoi një qeverisje me elementë të dukshëm të autoritarizmit dhe në zgjedhjet e ardhshme të 26 majit 1996, Partia Socialiste bojkotoi zgjedhjet para përfundimit të procesit të votimit, duke akuzuar majorancën për manipulim. Procesi u vlerësua i manipuluar edhe nga organizatat ndërkombëtare të monitorimit. Por pavarësisht kritikave, Partia Demokratike nuk e vuri në dyshim rezultatin dhe hyri në parlament me një opozitë që përfaqësohej vetëm nga 9 deputetë. Ndërkohë kishin nisur të lulëzonin firmat piramidale, dhe vetëm pak muaj pas zgjedhjeve, në fund të vitit 1996, filloi falimenti i tyre.
Pas protestave të njerëzve që kishin humbur kursimet e tyre, Shqipëria u gjend në një situatë kaosi në mars të vitit 1997. Protestat e vunshme përfshin gjithë Shqipërinë dhe institucionet shtetërore u paralizuan, ndërsa në një pjesë të madhe nuk funksiononin më. Në këtë situatë kaotike, më 9 mars 1997, presidenti Sali Berisha u detyrua të thërrasë tryezën e partive politike, ku nënshkrua marrëveshja e paktit kombëtar, takim në të cilin u shpall krijimi i qeverisë së pajtimit kombëtar. Ne do të krijojmë mirëkuptimin me të gjithë zonën që njerëzit të shikojnë nga njëri tjetri, të përqafohen me njëri tjetrin dhe mos të shikojnë me gjuhën e armëve të tankëve. Unë do mundohem të punoj për qeverinë. Me përfaqësimin e të gjitha forcave politike dhe me dialog, u shpallën zgjedhjet e parakohshme parlamentare në qershor 1997. Pas zhvillimit të cilave, Partia Socialiste dhe Koalicioni i Majt fituan zgjedhjet dhe filluan mandatin e ri qeverisës. Nuk njohin parimin e shtetit dhe flamurin shqiptar e kanë përdorur për gjëra të tjera dhe për flamurin si flamur simboli. Më 12 shtator 1998, para selisë së Partisë Demokratike, u vra deputeti demokrat Azem Hajdari. Dy ditë më pas, a 14 shtator, gjatë ceremonisë mortore, revolta e demokratëve para selisë së kryeministrisë detyroi kryeministrin Patos Nano të jepte dorëheqjen, duke e zhvendosur krizën politike brenda majorancës socialiste. Me presionet e vazhdueshme të opozitës, në këtë situatë kaotike, u formua qeveria e re socialiste me kryeministrin e ri Panteli Majko. Kthimi i stabilitetit në vend, miratimi i kushtetutës dhe çështja e Kosovës ngelin prioritetet kryesore të qeverisë që kryesoi. Pas zhvillimesh të vërtetshme brenda PS-s, në zgjedhjet e vitit 2001, qeveria socialiste drejtohej nga Ilir Meta. Zgjedhjet i fitoi sërish Partia Socialiste, por procesi pati mangësi të theksuara të standardeve dhe u vlerësuan për nga manipulimi si ato të vitit 1996. Vendi ishte përsëri në prag krize, ndërkohë që po afrohej edhe koha për zgjedhjen e presidentit të ri të Republikës. Në këtë situatë, me ndërmjetësimin e ndërkombëtarëve, dy liderët e partive kryesore, Patos Nano e Sali Berisha, që deri atëherë më shumë se sa kundërshtar politik, ishin shpallur armiq të njëri tjetrit, u ulën në bisedime. Në takimin Nano Berisha të prillit të 2002, u arrit marrëveshja e cila vendosi zgjedhjen e presidentit konsensual Alfred Mojsiu. U zgjodh kryetari i ri i Shish, ndërkohë që u miratua edhe komisioni hetimor për kryetarin e Bashkisë Tiranë Edi Rama. Do të këndosh një këngë tani. Po do të ndërtojmë për Beqir Ballu. Po zë një këngë. Ishte një kërkesë e opozitës, e bllocuar pa ndonjë pengesë nga Fatos Nano, pasi Edi Rama ishte ndër kundërshtarët e tij brenda së majtës. Opozita u rikthye në parlament. 3 vite në vazhdim, do dominoheshim nga ndryshimet në qeveri, të diktuara nga lufta e grupeve kundërshtare të Partisë Socialiste. Dorëheqja e Ilir Metës dhe largimi bashkë me mbështetësit e tij në Partinë Socialiste krijuan krizë në qeverisjen e së majtës. Nano kryeministër, qeverisi për 6 muaj me 4 zëvendës ministra, pasi Meta dhe opozita bashkuan votat dhe rrëzuan kandidatët e Nanos për 4 ministri. Kriza vazhdoi deri në Kongresin e 10 të Partisë Socialiste, kur Patos Nano spastroi partinë nga kundërshtarët dhe krijoi qeverinë e re, e cila do të vazhdonte deri në zgjedhjet e vitit 2005. Ndërkohë, Ilir Meta dhe grupi i mbështetësve të tij në Partinë Socialiste themeluan partinë e tyre, Lëvizjen Socialiste për Integrim. Vendi shkoi në zgjedhjet parlamentare të 3 korrikut 2005, të cilat i fitoi Partia Demokratike me një diferencë të ngushtë votash. Gjithsesi, kreu i Partisë Demokratike Sali Berisha ja doli të krijojë qeverinë duke marrë postin e kryeministrit. Fatos Nano va dorëheqën nga posti i kryetarit të partisë që kishte humbur zgjedhjet dhe në vend të tij, brenda pak muajsh, u zgjodh Edi Rama, i cili në atë kohë ishte në mandatin e tij të dytë si kryetari i Bashkisë së Tiranës. Në prag të zgjedhjeve lokale, Edi Rama kërkoi shtyrjen e tyre, pasi pretendonte se certifikatat me të cilat votonin shqiptarët nuk i jepnin garanci për zgjedhjet e lira. Kriza politike po arrinte kulmin, ndërsa presidenti Alfred Mojsiu kishte firmosur dekretin që zgjedhjet lokale të mbaheshin më 20 janar të 2007-s. Rama e refuzoi edhe këtë datë zgjedhjesh, dhe kështu nisi ndërmjetësimi nga ndërkombëtarët. Pas ndërhyrjes së ndërkombëtarëve më 11 janar 2007, presidenti Mojsiu thiri në takim krerët e partive politike të majorancës dhe opozitës dhe kërkoi prej tyre zgjidhje finale. Takimi i krerëve të politikës zgjati rreth 24 orë, derisa më 12 janar u arrit kompromisi.
data e zgjedhjeve u vendos 18 shkurti. Kështu u zgjidhe dhe kriza e radhës për të mbërritur deri në fund të këtij mandati në pranverën e vitit 2009 në zgjedhjet parlamentare të radhës të 28 qershorit. Në përballjen elektorale të vitit 2009, Berisha rikonfirmoi fitoren me një diferencë të vogël, e cila nuk i garantonte vazhdimsinë në qeverisje. Pak ditë pas 28 qershorit, Berisha ftoi Metën në marrëveshje për bashkëqeverisje. Me përgjegjësi historike dhe adetare, e pranoi ftesën e kryetarit të koalicionit fitues zotit Sali Berisha. Rama dhe socialistët i vlerësuan të manipuluara zgjedhjet dhe bojkotuan parlamentin. Grabitja e zgjedhjeve, mbyllja forcërisht e kutive të votimit dhe pika që përmbysi kupën, mos pranimi i hetimit parlamentar për transparencë dhe plot procedurë zgjedhore. Me sloganin hap kutit ose largohu, nisën protestat deri në ngujimin tek çadra para kryeministrisë, ku deputetët e Antar Forumesh bashkë me socialistët thjesht hyn në grevurie. Më 20 maj 2010, kryeministri i kohës Sali Berisha dhe kreu socialist Edi Rama uftuan në Strasburg për një darkë negociatash politike në restorantin me emrin që linte vend për shumë metafora, Krokodil. Darka u organizua me ftesë të Josef Doll, kryetari i grupit të Partisë Popullore Evropiane në Parlamentin Evropian, dhe me ftesë të Martin Schulz, kryetari i grupit të Partisë së Socialistëve Evropian në Parlamentin Evropian. Në atë darkë ishte i pranishëm edhe komisioneri i atërshëm për zjerimin e BE-s, Stefan Fylle, dhe të tjerë diplomatë evropian. Ajo darkë nuk plotësoi kushtet e Ramës, por së paku pati një zgjidhje krize, pasi greva e Ulis ishte ndërprerë. Gjatë 4 viteve, Rama luftoi me të gjitha mënyrat për të arrëzuar qeverinë Berisha Meta, por nuk ja doli. Kulmi arri në protestën e 21 janarit të vitit 2011, kur opozita e drejtuar nga Rama u bashkua në sheshin para kryeministrisë në një reagim të dhunshëm ndaj selisë së qeverisë, atje ku u vran 4 protestues. Kjo krizë nuk është shprehja e një konflikti të qeverisë me opozitën, por shpërthimi i qelbit të akumuluar në rrugën e korrupsionit e të korruptimit qeverisjes, drejtësisë, medias, nga ana një regjimi kusarie që aktualisht po shpalos të tërë egërsinë dhe banalitetin e vetë. Protestat vazhduan, por Meta dhe Berisha qeverisën për 4 vite, deri në një prill të vitit 2013, pak muaj para zgjedhjeve parlamentare të 23 qershorit. Ilir Meta dhe Edi Rama lan pas krave akuzat e ashpra mes tyre në 6 vite dhe vendosën të bashkohen në koalicionin parazgjedhor në prill të vitit 2013. Sot duhet bashkim. Askush që do rotacionin nuk duhet i trëmbet këtij bashkimi. Përkundrazi, gjithkush që do rilindjen e këtij vendi duhet ta kuptojë se ajo realizohet përmes pushtetit, jo përmes ngurrimit për të bashkuar në funksion të fitores. Meta u largua nga qeverisja me Berishën dhe u rreshtua me Ramën në koalicionin Alianca për Shqipërinë Evropiane. Rama dhe Meta fituan thellë zgjedhjet e 23 qershorit 2013, ndërsa Partia Demokratike kaloi në opozitë. Berisha dha dorëheqjen si kryetari i Partisë Demokratike dhe në krye të kësaj partie u zgjodh Lulzim Basha. Rama dhe Meta bashkëqeverisën përmes tronditjeve të herë pashershme nga akuza për skandale korruptive. Viti 2016 do të mbahet mend për konfliktin e madh mes majorancës Rama Meta dhe opozitës së Lulzim Bashës. Ishte koha kur duhej të votoheshin ndryshimet kushtetuese në funksion të reformës në drejtësi. Qeveria akuzonte opozitën për pengesë të reformës, nga rezultatet e së cilës friksohej. Ndërkohë që demokratët deklaronin se qëllimi i vetëm i Edi Ramës ishte kapja e sistemit të drejtësisë. Me ndërhyrjen e fort, ultimatumeve dhe toneve deridiku kërcënuese të Washingtonit dhe Brukselit, u arrit që në orët e para të 22 korrikut 2016, me votën unanime të 140 deputetëve, të miratohej në kuvend paketa e ndryshimeve në kushtetutë. Lidhjet e krimit me politikën dhe blerja e votave nga majorantë përmes dorës së krimit ishin akuzat e opozitës ndaj qeverisë së majtë pranverën e vitit 2017. Kështu nisën protestat e opozitës, derisa Basha u ngujua në çadër para kryeministrisë, poshtë drejtares së Edi Ramës. Atje ku dikur ky i fundit ishte ngujuar në grevurie. Çadra u identifikua me shpalljen e Republikës së Re.
ndaj ju premtoj sot se Republikën e Re vetëm interesi i shqiptarëve do të prevalojë. Betejën në sheshe Lulzim Bashës do të përfundonte me zyrat e kuvendit të Shqipërisë, atje ku firmosi marrëveshjen me Edi Ramën për qeveri të përbashkët mazhorancë opozitë deri në zgjedhjet e 25 qershorit. Kemi një marrëveshje bazuar në paketën McAllister Plus të propozuar nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Për sa përket mua, më lejoni që të jem 100% dakord me kryetarin e opozitës. Faleminderit. Datën e zgjedhjeve. Ato zgjedhje përfunduan me fitoren e thellë të Ramës me 74 deputet, gjë që i garantoi një qeverisje pa telashet e asnjë alati. Rama e mori timonin, e gjithë tepsinë dhe nisi të qeverisë për të kaluar përmes skandalesh edhe më të forta se të mandatit paraardhës. Këto zgjedhje nuk ishin perfekte, por nuk i cënon arritjet e reja në të mirë të publikut që solli ky proces zgjedhor. Ndër 10 skandale korrupsioni të identifikuara nga opozita dhe mediat, spikata i përgjimit që shtynte të besohej se lidhej direkt me shitblerje të votave. Në dosjet 184 dhe 339, identifikohen ministra dhe kryebashkiak të Ramës në për telefonata me element të dyshuar për lidhje me botën e krimit, duke përllogaritur vota të blera. Këtu nisë dhe intensifikohet aksioni opozitës së drejtuar nga Basha. Më 18 shkurt të këti viti, a i shpal djegjen e mandateve, një akti pa njohur më parë në zhvillimet politike. Kam vendosur t'i propozoj grupit parlamentar dhe forumeve më të larta vendimarse të Partisë Demokratike të Shqipërisë djegjen e mandateve parlamentare. Opozita parlamentare ka konsumuar një akt të pa njohur në historinë e vendeve me zgjedhje. Të gjitha vendeve, të zhvilluar apo më pak të zhvilluar, që nga demokracitë perëndimore deri tek regjimet hibride. Pak muaj më pas, kriza e mandateve të djegura ju shtua edhe ajo e bojkotit të zgjedhjeve vendore të 30 qershorit. Partia Socialiste shkoi vetme në këto zgjedhje, duke marrë drejtimin e 61 bashkive. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve e certifikoi si të rregullt 30 qershorin. Dhe tani jemi në një situatë kur të gjitha pushtetet i kanë në dorë një njeri, është Edi Rama. Pavarësisht si luajtën politikisht, kush është përfituesi e kush është viktima, vendi ka hyrë në një krizë të thellë politike dhe institucionale, ku grafiku i shkallës së demokracisë është në zbritje. Shqipëria po përmbyll periudhën e gjatë 30 vjeçare të tranzicionit. Elita e fillimit të viteve 90, me rënjët e keshkuara, është ende vendimmarrëse, edhe pse janë bërë disa zvendësime. Ramizalia është larguar nga jeta, por ka lënë pas elitën që vetë bekoi. Në kryet e parlamentit është Gramoz Ruçi, ish-ministri i brendshëm i qeverisë Ramizalis. Tatos Nano është distancuar nga jeta politike, por ka dëshirë të shfaqet her pas here, sidomos në momente krizash. Sali Berisha është ende i rëndësishëm në vendimarrjen politike. Edi Rama është kryeministër dhe kryetari i Partisë Socialiste, asaj partie që kërkonte ta nxjerrte jashtë ligjit. Ilir Meta është presidenti i Republikës. Ndërkohë, në krye të Partisë Demokratike është komisioneri i ri atyre fillimeve, Lulzim Basha. Ju japim shqiptarëve atë që kërkojnë, fundin e tranzicionit, fillimin e Shqipërisë Europiane. Ky është zotimi im para jush, para flamurit kuqezi dhe para Zotit. Nëse një 20 vjeçar në vitin 1990 do të parashikonte ecurinë e Shqipërisë drejt vitit 2020, as në ëndrrën më të keqe, nuk do ta kishe parë këtë vend në kohët që po jetojmë. Një vend ku sundon varfëria dhe papunësia, ku sundon filozofia e të fortit si sfidë ndaj barazisë para ligjit, ku ka një elitë politike të kompromentuar. Një Shqipëri, prej nga qytetarët e saj, duan vetëm të ikin.